masaj që... Të të e jo. E bërë në kam bira pelë. Kam atë të kësë. Ka për të ndohë gjinë ma. Atëherë ne jemi një grup i organizuar, mund të them që jemi nga të gjitha trevat e Shqipërisë. Unë me origjinë jam nga Tepelena, kam miqtë e mi me origjinë të ndryshme nga Kuksi, nga Dibra, nga Kuçova, nga Puka, Dibran, Durrësi, Puka, Burreli, domethënë jemi një grup shoqëror, kemi ardhur të vizitojmë bukuritë e Ulzës, na kanë ju ne kanë shprehur si dëshirë, por na kanë thënë që është me të vërtetë një vend fantastik, kishim shumë dëshirë ta vizitonim, me të vërtetë është një vend i mrekullueshëm. Kemi vendosur të rrimë një natë, akomodohemi në një bujtin, pse jo edhe të vlerësojmë edhe turizmin malor, ne që vim nga rrethet na pëlqen domethënë. Aq më tepër të flasim edhe për bizneset tona. Ne jemi një grup supermarketi të ri që duam edhe të bëjmë një reklam sado të vogël, do ishte shumë mirë edhe për ne. Unë aktualisht merrem me patjetër. Patjetër. Mund të them mikpritja juaj është shumë bujare, janë njerëz të çiltër, janë njerëz të komunikueshëm. Po, kjo është dëshira, është ëndra ime. Kam vite që merrem me këtë aktivitet. Tani po mundohem që ta promovoj në çdo vend të Shqipërisë, ku të më jepet mundësia. Prandaj edhe ne e kemi bërë këtë organizim si grup. E kemi guida turistike, kemi guest house, bujtina, organizatorët që na mbështesin, hostele, gjithçka. Audio Jungle.